قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث الشريف: ما منكم من أحد يتودأ فيسبق الوضوء ثم يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله يفتح فيه أبواب الجنة الثمانية. صدق الرسول الله. جمعة الدرشم فالدريم الدلابريم الجثمال لكل الله جل شانه صدو وستة جسيس مشلو وستة مشل بارس فالدريمت دلابريمت تاكوين كريووس اتيلي كريوين يريون نفورمت متبوكور ده دالوي بريجيتا جاليسا بينا كتبون فشدينك برزيمتا ادرغوي محمد صلى الله عليه وسلم فاميديا ستي شوك وتتي ده تجيت بسمتار وتتيت انديكين الرغة ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم فراجمات اندرشم نوه دیس شاروهم ندیدیم pes kushtet e fesë islame, ku sot do të potencojmë një rast të veçantë kur pejgamberi alayhi salatu wassalam i këshillonte shokët e vet dhe në një tubim, sikurse kitubim joni këtu, pejgamberi alayhi salatu wassalam duke u shpjeguar dhe duke u sqaruar fenë e Allahut xhëlaluhu u shokëve të vet, ashabëve, pa prit mas erdi një njeri i veshur me tesha të bardha, me mjekër të bardh, i pastër, ishte plak në mosh dhe dukej njeri i veçant apo si njeri i përzgjedhur që ashabët dhe as pejgamberi alayhi salatu wassalam këtë njeri nuk e kishte parë më parë. Dhe kur ai hiri në atë tubim, në atë mes ku diskutoshin për fenë islame, ai erdhi dhe ul pran pejgamberit alayhi salatu wassalam. Mu afër pejgamberit sallallahu alayhi wasallam. Dhe u ul bizotroi një qetësi absolute për një kohë të shkurtër dhe ai i u drejtua Muhammedit alayhi salatu wassalam dhe i tha: a mund të ti parashtroj disa pyetje? Dhe i dërguari Allahut i tha: po, urdhëro. Pyetjen e parë që ja parashtroi ky njeriu me tesha të bardhura, i panjohur për xhamatin, i panjohur për ashabët, shokët e pejgamberit alayhi salam, i tha: men iman, çka është imani? Pyetjen e parë që e parashtroi Muhammedit alayhi salam ishte çka është imani. Pejgamberi alayhi salatu wassalam asnjëherë nuk ka folur nga vetëdija e tij. Asnjëherë nuk ka folur nga hamendja e tij. Por gjithmonë ka qenë i inspiruar nga ana e Allahut xhëlalahu. Për çfarë do lloj pyetje që janë parashtruar pejgamberit alayhi salatu wassalam, në prezencë i ka ardhur Xhibrili alayhis salam dhe ja ka treguar përgjigjen se si duhet të i përgjigjet njeriu i cili pyet. Dhe shumë ajete në Kur'anin famëlar kanë që parashtrohen pyetjen që thuhet jes elune ke anir roh. Kur të pyesin ti për shpirtin, pasi që ka pat një rast, sikurse ki rast, kur pejgamberi alayhis salatu wassalam ka qenë me shokët e ti, njëri prej tyre e pyet çka është shpirti. Pejgamberi alayhis salam nuk din ti përgjigjet për shpirtin. Dhe për një kohë të shkurtër, thot Muhammedi alayhis salam, i hipën djerësët. Dhe për një kohë shumë të shkurtër, ata djerës thot ishin shumë të ftohta. Ku Ebu Bekri ka qenë në krahun e djathtë të Muhammedit alayhi salatu wassalam. Dhe këmba e pejgamberit alayhi salatu wassalam ishte mbi këmbën e Ebu Bekrit. Dhe thot në atë moment kur pejgamberi alayhi salatu wassalam pranonte inspirimin nga ana e Allahut, përgjigjen nga ana e Allahut, thot mua këmba ime thuajse më shkoi.
pasi që një rëndësi e madhe e kaplonte Muhammedin alayhi salatu wasalam momentin kur pranonte inspirimin nga ana e Allahut xhaleshan. Ebu Bekri tregon këtë rast se aq e rënd u bën kama e pejgamberit mbi kamën time sa që më shkoi kamba ime, më pkut kamba faktikisht. Dhe për një kohë të shkurtur u lirua. U çliru pejgamberi alayhi salam djesët ju thanë dhe tha ku është filan pjeti që pjeti për shpirtin, a ju qu në kam. Tha tashma erdi përgjigja nga anë e Allah. Dhe Allahu Xhaleshan më thotë, jes elu në kam në rruh, kuli rruhu mi emri rabbi. Kur të pjesin ti për shpirtin, thuaj se shpirti është qështje e Allahu Xhaleshan. A ka parë diku shpirtin? Jo. A e ka ndjerë diku shpirtin? A e ka shijuar diku shpirtin? Jo, jo. Qështje e Allahut Xhaleshanu është në shpirti dhe shpirti gjendet në trupat ton, sepse i bën funksional trupin ton në momentin ku shpirti është në trupin ton. Shpirti kur del nga trupi jon, atëherë mbetet vetëm materia dhe ajo materie nuk është funksionale. E shpirti është ajo që jep funksionalitet materies trupit të njeriut. Dhe pejgamberi alayhis salam i tha se shpirti është çështje e Allahut, atë e di vetëm Allahu Xhaleshanu o Xhaleshanu. Në ajetet tjera Allahu Xhaleshanu tregon për shpirtin, mirëpo unë nuk dua të hinë në këtë detaj. Dua të dal në temën për të cilën ai flaku me tesha të bardha, me mjetër të bardhë, u ul pranë pejgamberit alayhis salam dhe i tha: "Me iman, çka është imani?" E pejgamberi alayhis salam, inspirimi i erdhi nga ana e Allahut dhe i tha: "Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadri khairihi wa sharrihi bil Allahi ta'ala." Kto janë 6 kushtet e imanit. 6 kushtet e imanit nuk guxon një besimtar musliman që të dishojë në njëra prej tyre. Absolut të ketë besim të hatashëm e të fortë në këto 6 kushtet e imanit. E para është besimi në Allahun Xhaleshan. Besimi në librat e Allahun Xhaleshan. Besimi në pejgamberët e Allahut prej Ademit alayhissalam deri te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Besimi në melekët e Allahut që janë të krijuar nga drita. Dhe besimi në ditën e gjikimit kur do të dalim përpara Allahut me dhënë llogari dhe çdo e mirë dhe e keqe vjen prej Allahut. Kur të vjen e mira, thuaj elhamdulillah. E kur të vjen e keqja tuaj se është kaderi Allahut e bën i sarë për asaj. Bën i durim sepse ke shpërblim në qofë se ti i bën durim. Pra besimin Allahun, kushti i parë i besimit është të besosh Allahun. Ti besosh pejgamberët e Allahut, librat prej Tauratit, Zeburit, Injilit dhe Kur'anit familjar që ne muslimanit e kemi në duar tona dhe përmërët me ta. Të besojsh me laiket, të besojsh ditën e gjikimit dhe çdo e mirë dhe e keqe vjen prej Allahut Xhaleshanu. Kur ti këta 6 kushte i ke në zemrën tënde dhe shpirtin tënd, ti je besimtar i plot dhe i vërtet në Allahun Xhaleshanu. Pejgamberi alayhi salatu wasalam në këtë formë ju përgjigj plakut me tesha të bardha dhe me mjekra të bardha. E ai plaku çfarë i tha? I tha sadak tuke, e ke thonë të vërtetë. Ai edhe pyet, edhe e vërteton për përgjigjen. Do me tha se ti e ke ditë përgjigjen, e pse po pyet? Pejgamberi alayhis salam nuk i tha asha. Tha mund të parashtroj pyetjen tjetër? Tha unë, pyetja tjetër është men islam, që pranë e përtencova kushtet e islamit. Pasi që kushtet e imanit, besimtari i din dhe i praktikon dhe jeton në shpirtin dhe zemrën e tij, atëherë duhet që të dishë edhe kushtet e islamit.
e kushtet e islamit cilët janë, a i plaku i tha pejgamberit alejhi sallallahu alajhi wasallam, me islam, çka është islami? Pejgamberi alejhi sallallahu alajhi wasallam, buni el islamu ala khamsatin shahadatu an la ilaha illallah wa iqamus salat wa itai zaka wa hajjul bayt wa sadaqa. Ta kushtet e islamit ta janë pesë, ta shqiptimi i shahadetit, ta deklarosh shahadetin me shpirtin dhe me zemrat, Eshhedu en la ilaha illallah ve eshhedu enne Muhammed Resulullah, nuk ka zot tjetër përveç Allahut, dhe se Muhammedi aleyhisselam është rob dhe i dërguari i tij, pastaj ta falësh namazin, ta japësh zekatin, të shkosh në haxh dhe të agjërosh muajin e shenjtë Ramazanit. Kur përfundoi pejgamberi aleyhisselam, ai plaku me tesha të vargë e tha sadaktuke, e tha e të vërtetën. Prap, i thot e tha e të vërtetën. Pytja e tretë të është me ihsan, çka është puna më e mirë? Me ihsan. Pejgamberi alayhissalam e përmbledh ihsanin, punën më të mirë, me një fjali shumë domethënëse. I dhe i tha, en tu'min billahi ke enneke terah, fe illem te kun terahu, fe innehu jera. Puna më e mirë prej adhurimeve, prej ibadeteve, është ta besojsh Allahu xhaleshanu sikur se je duke e parë. Edhe pse ti nuk e shef, ai të shef ti. Në këtë formë ta besojsh Allahu xhaleshanu. Edhe pse ti nuk e shef, ai të shef ti. Ti për shembull të ditën e agjërushëm dhe mundesh të ditën me qenë vetë, mirë për çfarë nuk e prish agjërimin. Pse? Sepse en tu'min billahi ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yara. Dhe je i bindshëm se unë jam agjërushëm, edhe pse jam vetë, mundi me prish, mundi me hangë një hurë, mundi me pi ujë, mundi me pi cigare, mundi me pi kafe, arë, mirë po, për shkak të besimit dhe bindjes që e kena Allahu xhaleshanu, ti agjërimin tanë nuk e prish, për hirë të Allahu xhaleshanu. Ki plaku me tesha të bardha dhe me mjekër të bardhë, i tha sa dëkë tuke, e tha e të vërtetër, u qurë në kam edhe du njeri shkoj për jashtë. Shok të pejgamberi, në kush kemë, kush ishte ki njeri? Pejgamberi a.s. e kuptoj se kush ishte. Dhe ju tha atyre se ki ishte Gjebraili në formë të njeriut. Gjebraili që ka pru shpade, Kur'an. Gjebraili nuk me shpirta, Azraili i me shpirta. Gjebraili ishte në formë të njeriut dhe erdi këtu që t'u amësoje çështjet kryesore të fesë islame. Në qoftë se këto çështje ju i keni jetën tuaj përditshme, atëherë ju jeni besimtar musliman dhe me siguri se do të fitoni edhe në këtë botë edhe në ahiret. Të gjithë sahabët lëshuan pas dere për ta shikuar edhe një herë Xhibrilin alayhissalam në formën e njeriut, mirëpo nuk e kanë atëherë sepse ai është shndruar në melaike. E lusim Allahu të lëshonu që Allahu të jetë razi me ne, dhe me agjërimin tonë, dhe me ibadetet tona, Allahu inshallah ka bon, e ma bon, në bëjë, tash, i të vëmë të